Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Lajmi i fundit, vjen vendimi në Gjermani, dhirë më 14 shkurt do të. Gjermania zjatë kufizimet për shkak të pandemis Covid, ku do të qëndroj e mbyllur dhe më 14 shkurt, dërsa bënd të detyrueshme në rrugë dhe ambjetet publike edhe mbajti në maskës mjekësore. Kufizimet ekzistuese ishi në fuqi dhe në fund të janarit, nërsa kancelaria Angela Merkel ka deklaruar zjatjen e kufizimeve dhe më katë shkurt për të luftuar për hapi në pandemisë të koronavirusit. Shumica dyqaneve dhe shkollave do të mbeten të mbyllura për të nga dalsuar për hapi në Covidit. Numëri rasave të konfirmuara gjatë 24 orve të fundit janë 11.834 rase të reja dhe 1091 viktima. Dërsa në total që nga fillimi i pandemis janë shënuar mbi 2 milion raste pozitive dhe mbi 29.000 viktima. Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.